Bjordi Mezini në një lidhje dashurie me aktoren e njohur, fotot me Macën dhe rrëfimi regjizorit për partneren disa vite më të vogël. Bjordi Mezini ka zbuluar disa detaje nga lidhja e tij e dashurisë. Duke folur për të dashurën e tij, ai duket se na ka bërë të zbulojmë se për kë bëhet fjalë. Ai është shprehur së fundmi se partnerja e tij është aktore disa vite më e vogël se ai në mosh, pa zbuluar më shumë detaje. Bjordi ka përshëndetur të dashurën dhe për t'i thënë asaj që e do shumë atë dhe vajzën e tyre. Më pas, banori saktësoi se kishte fjalën për macën e tyre, Aman. Kaq ka mjaftuar të zbulohej dhe identiteti i vajzës që i ka rrëmbyer zemrën. Ka qenë pikërisht macja që i ka nxjerr zbuluar. Ana Lika ka në rrjetet sociale një foto ku është së bashku me macën e saj, Ama. Kaq ka mjaftuar që të bëhet lidhja mes tyre. Madje edhe vet Bjordi ka disa foto dhe video në Instagram me Aman, macën që shfaqet në foton e anës. Ana dhe Bjordi janë njohur në xhirimet e serialit të Ermal Mamaqit Hot. Ana aty është në rolin e një prej protagonisteve, ndërkaq që Bjordi është regjisor i serialit. Raporti tyre ka qenë të rësisht miqësor fillimisht, por më pas dyshja ka nisur këtë raport që duket se është në prag për të kthyer në një marrëdhënie të konsoliduar. Prej më shumë se sa një vit, dyshja ja ka dalë që të fshihet nga sytë e ndjekësve duke e shijuar këtë raport larg syve të kurështarve. Por teksa për shumë kjo histori nuk dihej, duket se për familjen ka qenë shumë e konsoliduar. Po të hedhim një sy rrjeteve sociale, Bjordin e ndjek e gjithë familja anës duke përfshirë edhe dy tezet e famshme, Inisi dhe Ingridi. Në intervistat e saj, aktoria ka folur edhe për Bjordin, por duke i kufizuar deklaratat vetëm tek raportet e punës. Teksa foli për rolin e saj në serial, aktoria ka rrëfyer. Ka rrëfyer edhe një situatë e cila e kishte bërë që të tërhiqej nga seriali. Ajo tha se në fillim për të ishin planifikuar shumë skena të nxehta që ajo nuk mund t'i luante duke u tërhequr nga seriali, por shtoi se me këmbgulljen e Ermalit u rikthye dhe këto skena u reduktuan. Shkova lexova dy puntatat e para, mu duk vetja ime, por me një ndryshim të vogël që nuk do kërkoj një burr me lek. Lexoj dy seri të para, lexoj të tretën dhe te kjo çfarë nuk bëja. Nuk kishte lën aktor, kameraman, pa më përplasur në vende të ndryshme. Dhe mua më erdhi si një bombë, se nuk isha përgatitur për këtë. Them që jo, nuk e bëj, nëse skenari nuk ndryshohet. Thash nuk vijoj. Bjordi më tha okej, mos hajde, dhe ika. Me këmbgulljen e Ermalit, ishin munduar të merrnin me të mira të shtëpisë. Këto skena i reduktuan në një gjë që mu duk shumë normale dhe u riktheva shumë me fortë se kur ka treguar ajo. Pjesë e serialit gjithashtu është edhe tezja e saj Inis Gjoni. Por si ka qenë për Anën të punoj me tezën e saj? Në fillim gjatë skenave me Inisin kisha pak siklet se u përballa me ato që të kam mësuar. Isha pak e stepur, pastaj më doli sikleti tek dubla e parë e kështu e shijova. Ka treguar Ana në deklaratat e saj, ku duket se me Bjordin nuk ka pasur edhe një fillim të lehtë. Por pas gati një viti marrëdhënie duket se tashmë ka nisur të zbulohen detajet e para nga kjo histori dashurie, që me gjasa shumë shpejt do të shëndrohet në një nga dyshet më të dashura të showbizit.